Hera e parë në histori që për interesa biznesi Shqipëria dhe Kosova janë në luftë me njëra tjetrën kurse për interesa strategjike bëhen bashkë kundër Amerikës. Betejë e qeverisë Kosovës mbi lumin Ibër nuk bëhet për sytë e bukur të shefes së shërbimit informativ shqiptar, pasi Elena e Kosovës shkoi vullnetarisht me Paridin e Surrelit dhe Albin Kurtit as i vetëm mendja, korrigjoi pazaret e pistat e Tiranës, Ramush Radinaj dhe Aleksandr Vučićit, por të shtiret sikur ka konflikte me qeverinë e Shqipërisë mbasi të punojnë në rrogoz kundër interesave amerikane në Ballkan. Në fakt si leadershipi i Kosovës si ai i Shqipërisë sot janë anti-amerikan dhe agjenturat e huaja, pse jo? Edhe nga njohjet ndërpersonalet Vlora Hysenit, hipin e zbresin nga shameshini i sheikëve që po qelbin dynjan. Edhe në mos qofshin kështu si shtuhet, nuk është faji ynë që të tre Albin Kurti, Edi Rama dhe Sali Berisha kanë dalë hapur anti-amerikan. Albini nuk dëgjon nga veshët fare, Sali u ka lëshuar numrin 2 të partisë Flamurnokën, si flakadanin më të përçmuarshëm të shqiptarve nëse nesër opozita fiton. Po Babloku, ky që ka çdo merit suksesi dhe përgjegjësi dështimi, ç'është? Ky është problematik unik. Në çdo kodër ku ka molle dardh, nuk ka njerëz që afrohet pa lejen e tij. Ai zgjedh ministrat kriminalët, investitorët strategjik, vrasësit e deri të vrarët. Secili që bie nga dardha duhet ta shkund pak trastën tek ata prokurorët e SPAK-ut që edhe ata sheik janë, pse të mos e themi kur kështu mendojmë të gjithë. Sa për Bablokun dihet ka qenë kokra e hajdutit që kur vllau Ulsi u kap nga ata të OSBE-s me 200 milion dollar në parajsat fiskale, ka qenë kokra e anti-amerikanit që kur përleshej në fushë të ميدanit trup më trup me flamurin amerikan dhe shkarraviste lista jeshile për kriminalët në ambasadën amerikane dhe të zeza për gazetarët që rendisin gërmat e alfabetit sipas tullave të pasurive të sheikëve që para se të nisnin punën hajdut me pushtet ishin fukarenj me udhim të gurit e drurit. Pas gurishtes ku janë pozicionuar formacionet politike apo pas gurit që ka lëshuar mafia prej 30 e ca vitesh në oborrin e ambasadës dhe që herë Saliu, herë Fatosi e prej 12 vitesh Edi lëshojnë biberonin e qumshtit të gomaricës gjeneralët amerikan bëjnë skica. Pra si që thuhet në fshate marrin kalan nga brenda këta. Në Kosovë shihet moti sapo dielli nxjerr syrin mbi Preshev, zgjedhjet i fiton Albini anti-amerikani që ka marrë urën e Ibrit dhe tund si ibrikun ku mbush ujin për vaditje të tokës që prodhon vota sa ti do qefi. Edhe në Shqipëri e njëta tablo, nëse nuk arrestohen katër klanet mafioze, zgjedhjet e pranverës do lindin dimrin më të zi të demokracisë dhe besimit të shqiptarëve tek Amerika për shtet ligjor dhe respektim të të drejtave dhe lirive njerëzore. Pra nëse nuk ka arrestime VIP mafia e Ballkanit do vënë në skem Baladën, mos e merrni seriozisht perëndimin, pasi publikisht Shqipëria e Kosova edhe pse në luftë me njëra tjetrën bashkohen kundër Amerikës.